ujit në disa fshatra dhe cepolije tona është një gjë e tillë, ende është e çuditshme realisht nga komuna e Vushtrisë. Marrim një thirrje tjetër për sot. Alo, përshëndetje. Alo, Merdita. Po, përshëndetje, zonjë. Unë jam në dëgjuese nga Prishtina, rruga Kamer Lyshi. Të lutë në ti të zuj, e qëtë një ekip e këqyrë që dy javë nuk në kanë marë bërlugën. Krejt një 20 shpijena, për shkak një njëri këtë, e ka, është i ka qitë skelet. Unë e thashtë kap në mjarë zuat të skelet. Krejt rruga në ka mish mush me bërlëg, me pëmpersa, moca, të shenë, a jena në Bangladesh, a jena në Prishtinë, nuk e di. Kush nuk merë mosa për që problem që e kena, që dy javë nuk në kanë orë bërlëgën. Po, në cilën pjesë thatë që ishë të zonë? Jena rrugën ka me ljushi, këtë mi gjamit lopit për pjetë, veç të qik me orë, dikush me këqyrë besë krejt bërlëgën në për rrugë, për shkak që atina njëri që i ka qitë skelet, jenë të ojdi shpinë, ata për ljujnë. E kamioni nuk ka mujtë me hi, oj thash me shku mi ardzu atë skelet. Ma nuk mujna me dëru kështë qëka është të bonë këtë rrugën të në. Se edhe dje kom njësë mjë thirë, për nuk kom bëho, se o jëmë pak e vjetër, zdisha më livë, edhe që ta është jë mëra. Iqë më stani, iqë më stani. Pajmë dhe i tjuve, po. Rruga ka me lëshë, është të drejt për mi gjamit lopit, për me dorë të hërtis. Veç me potin betërina, që shna u kanë mushë të kokët, mërdë vjenë. Ti kanë qkep qëtë me pëmpesa, me bërlëg, me përshkak një njërit. Për një njërit që e ka mbyllë dherë atje rrugën, e i ka qitë skelet për shpi, për tjetër ka nuk me nanaj. Qështë? Po. Faleminderit. Po, zonjë, faleminderit juve për telefonatën edhe ju premtoj që nesër besoj del një ekip aty edhe shojmë gjendë, pastaj të shojmë, do të kontaktojmë edhe me... Dikë për të parë pse ndonë se është vendosur skelet aty, këtë një gjithë t'il nuk duhet me një anot, mund të vinë infekcionet të ndryshme nga mbeturinat. Po i zemër tash është vera, pa e veç për mpirësa me poti që kanë qitë qëtë e mocat, merim të vjenë bërë që dy javë, asë këtë javë nuk ne marin sa i se konë jetë një ditë për nërë, 4-5 nuk për në heqë, asë dhe këtë javë s'kanë me marë. Po. Po më vje këllë se pak të shërdhe, po jë pak e mjetër. Jo, faleminderit, një imi topur për thirje tuaja dhe sigurisht edhe për ankesat, do mos dëshmëresht, edhe nëse mundim një mundi diçka, faleminderit juve. Faleminderit zemër edhe ty të përshëndes, tëmë. Faleminderit, ditën e mirë, tëmë. Kemi edhe një thirje tjetër, do të shkojmë një thirje tjetër, alo përshëndetje. Përshëndetje. Po, zotrin, me këndu bisedojmë. Po, me Sabloj Berishën që 2-3 herë më duke që i e kumë firën, nga Ferizoj, rruga Jeta e Re, në rrugën